prisha gjerimin dializa. Dializa e një curi e cila përdoret për larjen e veshkëve nga lëndët e dëmshme të cilat futën pra në to, apo si qnifët në mjekësi edhe si veshkë artificiale apo gjaklarësja. I gjithë ky proces i cili në vetën e ti pra në mbrëmësinë e trupit të njeriu tërheq ujin dhe materje tjera, pra bën që agjërusit t'i prishet agjërimi. Ai cili përdor ose ai cili është i varur nga dializa, që ka nevoj pra për dializ, ai në atë ditë që e bën dializën nuk ka Ramazan. Këtë mbështet është edhe një verdikt që mbështet Komisioni për Hershëm i Dietarëve me seli në Arabinë Saudite në Riad, të cilët e mbështetin mendimin pra se dializa e prish agjerimin për shkak këti procesi cili pra kalon i gjithë në mbërëndësinë e trupit të njeriut.